kush dëshiron ta dije se sa Allahu te bareke ve teala e don atë, le ta shesh çdo njëri prej nesh, o ju vëllezër, se sa ne e duam librin e Allahut azza wa jall. Kush dëshiron prej nesh të dije se sa Allahu te bareke ve teala përmallohet për atë, le ta shesh çdo njëri prej nesh se sa ne përmallohemi për librin e Allahut azza wa jall. Nga se vallahi nuk ka në faqin e tokës diçka prej Zotit pos fjalës së Tij. E çdo gjë tjetër është krijuar me vullnetin e Tij, duke thënë bëhu, edhe ajo është bëhu. Kurse nga Allahu xhelle xhelalu për pos fjalës së Tij nuk kemi diçka tjetër. Andaj ai i cili dëshiron ta dije se sa është afër Allahut, le ta shesh se sa është afër librit të Zotit xhelle xhelalu. O ju robër të Allahut, këto net janë netët e Kur'anit. Andaj shfrytëzoni sa më shumë duke lexuar dhe duke medituar rreth fjalëve të Zotit. Wallahi, nëse e lexoni Kur'anin, në të do ta gjeni Zotin e juaj.